Sot kemi çakrën e 7. Dhe kjo është në çakrat ndoshta më të fuqishme për sa I përket lidhjes me qiellin dhe tokën. Dhe normalisht është ngjyra violet dhe I përket inteligjencës dhe lidhjes hyjnore. Dhe sot do të ishte shumë bukur në qoftë se ke të paktën disa minuta kohë për të lidhur me këtë çakër. Mbylli sytë. Mat from thal. Jo. Së pari, do të lidhemi me ujin, me elementin e ujit që të ushqen. Vizualizo si kur ki këmbët e tuaja mu buz ujit. Tani vizualizo si kur ushimi që vjen nga uji, dalë këtë uji të buta, të sjedhin ushim në përmjet këmbëve, që kalon komplet në këmbët e tuaja, në çakrën e parë. Pastaj, në çakrën e dytë. Dhe pas çakrës së dytë, kalon në çakrën e tretë. Dhe prek mesin e trupit tëndë. Jo. Mana ju Janu Janu Ju Mana Jahi Ju Maja Na Ji Ju Naj Dhe mbas shakrës Se trejt Drita kalon Sipër Në çakrën e zemrës të katërt. Jo ma na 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 jena jo a ja ja i ja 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 jo a ja i ja na jo i ja na ja jo a i ja i ja na i ja ja jo jo a na i ja jo Iya yo, yo ani ya na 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 yo, yo mana ya yo. Dhe tani, vizualizo zëmrën tënde plot dritë. Dhe kjo dritë shkon në çakrën e fytit, ushqen fytin tëndë, dhe pastaj ushqen komplet komunikimin në vetveten tënde, që lidh me zëmrën me shpirtin tëndë, merë frëm thellë, Dhe kjo dritë shkon si për mbush çakrën e 6 të trurit tëndë, lidh inteligjencën e zëmrës, shpirtit hyjnore së bashku me ty.
Dhe drita, një drita dhe më fuqishme se sa në fillim, si një kolon që pret trupin tëndë, shkon sipër, sipër, dhe përmbush komplet kokën mbaj në kokës tënde, që është komplet si një kuror e bukur ari, me petalet më të bukura të ndërtuara nga lulja e lotusit. Hapet në komplet kokën tënde dhe kjo ngjyrë është violet, Leila. Ja na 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 ju. Ja no a ju. Ja no ja hi. Ju ma hi. Dhe tani komplet kurora jote që është hapur dhe merr komplet atë energjinë e ujit të maleve të qiellit, të tokës, të luleve, të çdo gjë, të gjithë shtatë çakrave. Mblidhet një në kokën tënde dhe të lidh me kosmosin. Dhe përsërit me mua së bashku. Un aktivizoj çakrën e 7. Dhe ky aktivim hap çdo petal të lulës së lotusit. Dhe kurora ime bëhet gjigande. Dhe kjo kuror mbretëreshës ose mbretit që ti ke është një kuror mbretërore vetëm për ty. Dhe çdo petal ka një informacion që të lidh me 10 drejtimet e kosmosit. Dhe çdo drejtim kosmik merr diturinë, njohurinë, vërtetet kosmike. Dhe vizualizo këto 10 petale që hapen komplet në kokën tënde, rreth rrotull. Dhe drita çdo petales shndrit dhe shpërthen si një eksplozion kosmik. Çdo drejtim kosmik lidhet sërish me ty. Dhe ju mund përsërini të gjithë njëjtën mantra që quhet Wang ose Wang Ya Yo Tao. Ti bësh një me Tao, me kosmosin, me natyrën, me çdo gjë. Wang Ya Yo Tao, Wang Ya Yo Tao, Wang Ya Yo Tao. Wang Ya Yo Tao, Wang Ya Yo Tao, Wang Ya Yo Tao, Wang Ya Yo Tao, Wang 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 Ya Yo.
dhe në të bëhesh një, në këtë të barit një, je ti diçka shumë e veçantë. Çdo yll, çdo planet, çdo mal, çdo ujë, ajri, kafshët, çdo qenie lidhet me ty. Kjo është lidhja më e veçantë. Dhe hapi dytë është lidhja hyjnore. Përsërit me mua së bashku. I dashur Zot, të dashur Shenjtër, Angel, Archangel. Qenjet mbi natyrore pozitive, kosmike. Ju dua shumë dhe ju nderoj nga zemra. Dhe tani kërkoj nga ju lidhjen e diturisë, njohurive, lidhjen shpirtërore më të fortë me ju, që të zhvidhoj atë që unë kam nevojë për rrugën time fizike dhe shpirtërore. Më ndihmoni, më sqaroni, më drejtoni në rrugën time çdo ditë të jetës, kudo që të jem, në çdo vend që shkoj. Dashuria, thuaj, dashuria ime, bëhet një me ju. Me ty, o Zot, Shenjtrit, Angel, Archangel. Dashuria ime, bëhet një me ju. Dashuria ime, bëhet një me ju. Dhe një nga mantrat më të lezeqme për lidhjen. Unë jam e dashur. Jam e mbrojtur, e drejtuar nga Zoti, Kosmosi dhe Tao. Unë jam e dashur, e mbrojtur dhe e drejtuar nga Zoti, Kosmosi dhe Tao. Unë jam e dashur, e mbrojtur, e drejtuar nga Zoti, Kosmosi dhe Tao. Unë jam e dashur, e mbrojtur, e drejtuar, e soportuar, e ndihmuar nga Zoti, Kosmosi dhe Tao. Në çdo minutë të jetës time, me çdo frymarrje që unë mbaj, jam gjithmonë e lidhur me Kosmosin, Zotin dhe Tao. Tien hai, tien hai, tien hai, tien hai. Dhe të rinë mërë frimë thea dhe lëshonë tre herë. Thithë komplet dritën. Dhe lëshonë. Dhe me shumë mirësi dhe dashuri nga Maqedonia ju përshëndes të gjithëve. Përqafime, përqafime, përqafime.
Miru pafshim dhe kaloshi sa më bukur dhe vazhdoni të punoni me shakrën e shtatë. Hao, pashim!